Tava e dheut është një gatim që të gjithë ne shqiptarët na mbledh bashk. Jo vetëm në tavolinë, por si në pak raste na bashkon edhe për shijen dhe kënaqësinë që ajo na ofron. Për të provuar diçka ndryshe, pa hequr as pak nga mendja faktin që ajo duhet të jetë shumë e shijshme, kjo është receta e re e tavës dheut me mish pule. Përshëndetje miq të kanalit Kuku Clock, sepse të gjithë jeni miq të këtij kanali. Sot do përgatisim këtë tavë dheu me mish pule që do lëpim gishtat. Ju kam përgatitur ingredientët. Fillojmë njëherë me 100 gram mish pule të prerë në copa të vogla. Kjo është një recetë për një person, kështu që për sa persona jeni mund t'i dyfishoni masën e ingredientëve. Kemi 100 gram gjiz, një kokër qep të vogël, një kokër hudhur, një specë të kuq, jo djegës, edhe kjo i vogël, dhe salca e domates që na mbeti nga receta e kaluar, pjesa e brendshme domates që mos ta hidhnim. Kemi gati ta përdorim për këtë recetë. Kemi edhe erëzat që do t'i shohim në vazhdim. Fillojmë njëherë me mishin e pulës. Do t'i shtojmë gjysmë lugë çaj me krip. Një maj lugë çaj me piper të zi. Pashtu i hedhim pak fare vaj ulliri. Dhe i përzihem tani që të marinohet mirë çdo pjesë e pulës. Në një tigan të nxehtë me vaj ulliri shtojmë pulën. Ndërkohë që përgatitet pula, fillojmë dhe grim sa më holl qepën. Po ashtu dhe specat. Që salcën e domates ta kemi sa më të imët, e kalojmë mirë në blender. Mund ta lini edhe kështu, s'është asnjë problem, por është më praktike. Pula është skuqur, nuk ka nevojë për shumë. 5-10 minuta maksimumi, kur të ketë marrë të ngjyrë, e kuptoni që e keni gati. E heqim tani dhe e hedhim këtu tek një mbajtse. Në tiganin me yndyrën e pulës shtojmë komplet qepën dhe specat bashkë të skuqen. Kur është kuq qepa, shtojmë salcën e domates. Shtojmë edhe pak fare ujë që ta lëmë pak të përgatitet salca. Ndërkohë që përgatitet salca, tani kemi punë me gjizën. Do t'i shtojmë gjys lugë çaj me specë të kuq pikant, sepse duhet i çik pikante. Po ashtu te gjiza do grim thelpin e udhrës. Në këtë mënyrë, hudra na rri e freskët edhe na rri akoma me të shijen e mirë, ndërkohë që përzihet me gjizën. Do t'i shtojmë edhe për shije armoskat, t'ja grim sipër. Tani e përzihim komplet gjizën, që të përhapin mirë aromat. Kur ka shteruar salca, erdhi momenti tani të shtojmë gjizën. Edhe këtu do shtojmë ujë. Shtojmë krip, çerek lugë gjelle. Mundohemi që to kokrat e gjizës t'i përhapim. Po ashtu edhe pak nane. Ja shkërmoqim sipër.
Para se të marri val, shtojmë edhe mishin e pulës tani prap. Edhe i përzijim. Dhe do t'i lëm të marri val për 10 minuta. Pas 10 minutave çerekore, është trashur pjesa e gjellës son, do marrim një enë balte. Tani do fillojmë ta hedhim. Shtojmë një copë gjalpi këtu dhe në furrë me 200 gradë. Pas 20 minutave është kjo pamje fantastike. Shoh si dalin ato bulzat e ta ja u siguroj që e ka mbushur shpinë plot aromë të mirë. Lëreni të ftohet pak, sa të mundeni dhe ta shijoni ju bëf të mirë. Kjo është receta që kisha përgatitur për ju të dashur miq. Shumë faleminderit që ndoqët. Mos harroni të bëni subscribe të jeni pjesë e këtij kanali. Dhe në qoftë se doni receta të reja, çdo javë, bëni subscribe, keni dhe dy sugjerime që kam për ju në të majtë ekranit tuaj. Shihemi përsëri në video të radhës. Mirupafshim.